Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Pas vështirësisë vjen lehtësimi. Me durimin vjen ndihma. Pas natës së errët dhe të frikshme, shpërthen agu i mëngjesit të ri. Pas intensitetit të errërave që bartin dhimbje, vjen komoditeti dhe qetësia. Pas mjerimeve të një pasnjëshme, vjen mirëqenia. E çdo ngjarje dhe shtrëngat, ka me vete edhe nga një ngushëllim e shtegdalje. Dera e luftës e ka një çelës, por edhe kalaja e pathyeshme e ka një derë. Vëlla, çdo dhomë ngushtë për shkak të dëshpërimit, do t'i thyhet ndonjë dritare që të hyjë në të shpresa me bukurinë e madhështinë e saj. Sepse, miku im, duhet të më besosh. Kur litari shtrëngohet shumë, ai këputet, e treni përgëzues, vetëm sa nuk ka ardhë. Ai tren do të derdhë përgëzime dhe sihariqe, do të përgëzoj të varfrin me pasuri, të sëmurin me shërim, të ikurin me kthim, të mbyturin në lot me buzëqeshje, të lodhurin me rehatllëk, të burgosurin me dalje e liri, nga që ditët rrotullohen e çdo çështje është përcaktuar. Ndaj, mos u dëshpëro, sepse pas vështirësisë vjen lehtësimi, madje jo një lehtësim, por se dy.